Alianca Kuqezi rikthen vëmendje të opinionit publik skandalin e trafikut të armëve, duke bërë me dije se Prokuroria e Miami-t në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka nisur hetimet kundër tre kompanive, një ndër cilat është edhe Meiko nga Shqipëria. Hetimet lidhen me shkeljen e embargos së tregtisë së armëve që janë të prodhuara në Kinë, që me vendim të qeverisë amerikane nuk mund të rishiten nga kompanitë e vendeve të tjera, drejt atyre që duan të blejnë ato. Alianca Kuqezi përshëndet hetimin lidhur me shkeljen e embargos së tregtisë së armëve dhe i kërkon ndihmës prokurore së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të nxjerrë përgjegjësitë e këtij skandali. Alianca Kuqezi është sot përpara opinionit publik për të përshëndetur një vendim të ndihmës prokurore shtetërore të shtetit të Miami-t në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zonjës Eloisa Fernandez, e cila ka hapur hetimet kundër kompanive Montenegro Defense Industry, Meiko nga Shqipëria dhe Sentry Arms Inc. Është paradoksale që për një skandal kaq të madh, hetimi të nisë fillimisht nga prokuroria e një shteti të huaj dhe jo nga prokuroria shqiptare. Alianca publikon dokumentacionin e siguruar nga ndihmës prokurorie e shtetit amerikan, ku pasqyrohet itinerari i tregtimit të armëve të prodhuara në Kinë, të cilat kalojnë në Shqipëri. Duke i rikthyer akuzave kundër kreut të Ministrisë së Mbrojtjes, Alianca Kuqezi kërkon që prokuroria të ulë Arbeni Mamin në bankën e të akuzuarve. Duket se tani më është momenti i duhur që prokuroria shqiptare të ndalojë Arbeni Mamin në mënyrë që t'i lehtësojë punën ndihmës prokurores së shtetit Miami-t në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të zbardhur skandalet ndërkombëtare të Ministrit të Mbrojtjes. Është pasqyruar qartazi itinerari i tregtimit të armëve të prodhuara në Kinë. Kalojnë në Shqipëri, eksportohen në Maltëzi, prej këndej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me destinacion përfundimtar Meksikën. Saktësisht bëhet fjalë për 30.000 pushkë të prodhimit kinez të modelit 53. Në këtë dokumentacion të siguruar nga Alianca Kuqezi, janë të publikuara disa fakte që lidhen pikërisht me skandalin e tregtimit të armëve. Armët janë eksportuar përmes portit të Barit ose Tivarit të Malit të Zi në pjesën e dytë të vitit 2011 dhe janë shoqëruar me certifikatën ndërkombëtare për import nga Mali i Zi, certifikate lëshuar nga Ministria e Ekonomisë së Malit të Zi dhe janë nënshkruar nga Vladimir Kavariç, ministër dhe funksionari i partisë DPS Emilio Gjukanovic. Si eksportues në këtë certifikat përmendet firma shqiptare Meiko dhe importuese është Montenegro Defense Industry, ndërkohë që shfrytëzuesi fundor është kompania Sentry Arms INC.